Në mbledhjen e zhvilluar një ditë më parë, Këshilli Bashkiak Durrës miratoi dy projekt vendime, njëri prej të cilëve në lidhje me menaxhimin e mbetjeve urbane. Konkretisht është miratuar skenari 2 i menaxhimit të mbetjeve bazuar në vendimin nr. 6 i datës 25/2021 i Komitetit për menaxhimin e integruar të mbetjeve dhe vendimin nr. 3 i datës 2/6/2021 i Këshillit të Qarkut Durrës. Në bazë të këtij skenari është sistemi i dy koshave ku Qarku Durrës i bashkohet zonës së menaxhimit të mbetjeve ZMM Tiranë Durrës, të përcaktuar në vendimin e Këshillit Kombëtar të territorit numër 01/13/2020 për miratimin e planit kombëtar sektorial për menaxhimin e mbetjeve të ngurta. Praktika e zbatimit të skenarit numër 2 do të bazohet në sistemin e mbledhjes së dy koshave, njëri për mbledhjen e materialeve të riciklueshme dhe një për grumbullimin e mbetjeve të mbetura bashkiake. Ricikluesit dhe mbetjet e mbetura do të transferohen përmes stacionit të transferimit në qendrën e menaxhimit të mbetjeve në Tiranë për trajtim të mëtejshëm. Stacioni i transferimit do të ngrihet brenda territorit të Qarkut Durrës, i cili do të mbulojë tre bashkitë pjesëmarrëse. Sipas studimit, analizimi i opsioneve për menaxhimin e mbetjeve në Qarkun Durrës, kosto dinamike e çmimit DPC është ekuivalent deri në tarifën e portës euro për tonë të mbeturinave dhe rezulton 40.5 euro për tonë. Situata problematike e krijuar nga prania e mbetjeve urbane në qytet u krijua së fundmi pasi landfilli i Sharrës nuk lejonte depozitimin e tyre. Sipas relacionit të Bashkisë Durrës janë mesatarisht 75.500 ton mbetje në vit, ndërkohë që ky institucion është me taksat e tarifat më të ulta në vend, duke shpallur kështu pafuqinë financiare për menaxhimin e mbetjeve urbane. Kjo është arsyeja pse autoriteti vendor kërkon financim nga qeveria shqiptare deri në momentin që Bashkia e Durrësit do të mund ta përballojë vetë menaxhimin e mbetjeve urbane.